Shkurto i mvëla, më vëlla, më jep të rritit hua, ta ngri plakën me gjithë shka. Kjo gojëdhën, bi 2000 vjeqare, përdorët e til edhe në ditët e sotme. Gjdo fund muaj mars, apo filim të muajt pril, kur moti poson në ndryshimet të ndjeshme, miti i plakës bëhet më i gjallë. Si pas rëfimeve, brez pas brezi, në fund të marsit, apo në filim të prilit, në varsit të interpretimit si pas krahinave dhe kalendarve, Janë të ashtu quajturat plaka, të cilat sjellin motot ftoht në të gjithë vendin. Specialistët etnograf tregojnë se gojdhëna e plakës është e lidhur ngushtë me mënyrën se si njerëzit atëherë i konceptonin ndryshimet e motit dhe të natyrës. Sipas gojdhënave shqiptare, mali Tomorrit është vendi ku plaka u ngri me bagëtinën e saj nga ditët që mori hua muaj i mars. Në disa krahina të vendit, kymit kujtohet në fillim të muajit, kur marsi i morri ditë borxh shkurtit, gjë që shpjegon edhe shkurtësinë e këtij të fundit. Por për te i kujdhënës dhe tashmë duke i referuar shkencës, i ftohti në këtë periudhë të vitit është gjithnjë i pranishëm. Madje ky ftoht mbërrin prej për disa dekadash në Shqipëri me saktësinë e njore një ore zvicerane. Është një rast i rrallë, madje edhe i pashpjegueshëm nga shkenca e meteorologjisë miti i plakës i cili njëhet në Shqipëri për i të pak të në 2000 vjetësh, ashtu si kurse është bërë gati një aksion matematike se pas plakave që zakonisht zjasin 4 dhe në 5 dit, vjen moti në që në shoqeron dhe në periudhen 7 orë të u zgjuan këtë mëngjes në, në efektin e temperaturave dimërore, kur vlerat minimale kapën kuotën e 3 dhe 4 gradve Celsius, Së ditoria bregdetare ta ulantja ishte fare zbrazur, si kur të ishte një dit e fëtot janari.